Të nëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ambasada Amerikane në Tiranë ka njoftuar se dy avion Amerikan B-52 do të kryen fluturime në lartësitë ulëta mbi Tiranë. Forca ajrore e Shteteve të Bashkuara ka njoftuar se aeroplanët do të fluturojnë edhe mbi ndërtesën e qeverisë Maqedonisë në Shkup dhe pranë brigjeve të Malit të Zi dhe të Dubrovnikut në Kroaci. Në njoftim thuhet se qëllimi i këtij fluturimi është demonstrimi i përkushtimit të Shqipërisë ndaj aleatëve dhe partnerëve të NATO-s të vendosur në Evropën Juglindore. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se në takimin e Bruxellit, Kosova ka pasur 6 kërkesa. Sipas tij, është kërkuar njohje reciproke dhe antarësim i Kosovës në të gjitha organizatat ndërkombëtare, pastaj zgjidhja e problemeve nga e kaluara, si të pagjeturit, personat e përdhunuar, të zhvendosurit, çështja e shkatrimit të pronës private dhe asaj publike, si dhe kthimi i objekteve. Prezidenti serb ka shtuar se nëse Kosova vazhdon me këso lloj kërkesash, serbët e angazhuar në institucione do të largohen. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se Kosova në rundin e fundit të dialogut në Bruksel ka prezentuar marrëveshjen 6 pikëshe për normalizimin e marrëdhënieve Kosov-Serbi. Kërkohet njohje reciproke dhe antarësimi i Kosovës në të gjitha organizatat ndërkombëtare, pastaj zgjidhja e problemeve nga e kaluara, si të pagjeturit, persona të përdhunuar, të zhvendosur, çështja e shkatrimit të pronës private dhe publike dhe kthimi i objekteve. Gjithashtu, sipas Vučić, Kosova kërkon dëm shpërblimet e luftës të shkaktuara nga Serbia, reciprocitet për të drejtat e serbëve në Kosovë dhe shqiptarëve në luginën e Preshevës, si dhe rishqyrtimin e marrëveshjeve të nënshkruara deri më tani. Vučić tha se në dialogun e Bruxellit të gjitha propozimet e Serbisë që kishin kompromis u refuzuan nga Kosova. Jemi në një situatë vështirë. Do të kërkojmë një kompromis. Shpresoj të ja dalim. Edhe pas një shtatorit, do të lindim problemet të tjera. Kam frikë se Rubikoni është kapërcyer. Sipas Vučić, palja serbe në Bruksel ka kërkuar që për serbet në veri, regjistrimi automjeteve të bëhet me targa KS dhe të mos marrin dokument hyrje dalje për letër njoftime serbe, sepse ata jetojnë në Kosovë. Këto propozime sipas Vučićit Kosova i ka refuzuar, si dhe kërkesën për formimin e asociacionit. Ndërkaq sot ai ka marrë mbështetjen e plot të përfaqësuesve serb nga Kosova të vazhdojë të kërkojë një zgjidhje kompromisi sa i përket targave dhe letër njoftimeve para afatit për zbatimin e tyre më 1 shtator. Por siç ka nënkupton kompromis, ai nuk ka mundur të përgjigjet. Qëllimi Kosovës është që të shfuqizohet të çdo gjë që ka të bëjë me shtetin e Serbisë dhe së dyti, të dëbohen serbët nga Kosova. Ne do të kërkojmë kompromis, por Serbia nuk do të lejojë persekutimin e serbëve dhe të ketë kolona refugjatësh. Vučić tha se shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave serbe Milan Mojsilović sot ka biseduar me komandantin e KFOR-it duke bërë thirrje forcave ndërkombëtare që të veprojnë në kuadër të mandatit të tyre. Të sigurojnë paqen për serbet në veri dhe të mos lejojnë që ata të kërcnohen nga policia speciale. Vučić ka thënë se nëse Kosova vazhdon kështu, ata do të largohen nga institucionet e Kosovës në muajin e arshëm, e më pas nga fundi i shtatorit do të largohen edhe policet, gjyqtarët dhe prokurorët. Do të ketë një shpërbërje të plotë të rendit të vendosur në bazë të marrëveshjes së Bruxellit, ka paralajmëruar Vučić. Ish krye negociatorja Kosovës në dialogun me Serbinë Edita Tahiri, përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ka shkruar në lidhje me konferencën për media të prezidentit serb Aleksandar Vučić. Ajo tha se duket se prania e forcave amerikane në veri të Kosovës i azuri në fyt Vučićit konferencën për media. Tahiri gjithashtu theksoi se Vučići e ka shtyrë këtë konferencë disa ditë pas bisedimeve në Bruksel, që ajo i quajti të dështuara. E ministri i punëve të brendshme Gjelat Sveçla ka thënë se prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka gënjur në konferencën e djeshme lidhur me policinë e Kosovës. Në një postim në rrjetin social Twitter, ai tha se një zotim nga e kaluara se forca sigurisë së Kosovës nuk mund të shkojë në veri pa pëlqimin e komandës së KFOR-it, është shtrembëruar qëllimisht nga ministri propagandues i Miloševićit Vučić.
dy ushtarë shqiptar të cilët ishin caktuar me detyrë për ruajtjen e uzinës së përpunimit të armëve në Gramsh, janë lënduar të shtunën në mbrëmje, pasi janë përplasur fizikisht me tre shtetas të huaj me pasaporta ruse e ukrainase të dyshuar si agent. Për këtë ngjarje kanë reaguar krerët të shtetit shqiptar, ndërsa aktin e ka dënuar dhe prezidentja dhe qeveria Kosovës. Ndërkohë dje janë arrestuar dhe katër shtetas çek që përbënin fotografi në fabrikën e municionit në Poliçan. Në orët e pasdites të së shtunës, dy ushtarët shqiptar, derisa ishin në detyrë për ruajtjen e uzinës së përpunimit të armëve në Gramsh, u sulmuan. Tre shtetas me pasaporta ruse dhe ukrainase tentuan të hynë në uzinë, por u përballën me efektivët të cilët edhe morën lëndime për çka u trajtuan në Spitalin Traumës në Tiranë deri në stabilizimin e gjendjes së tyre shëndetësore. Drejtues të prokurorisë së Elbasanit kanë bërë me dije se tre rusët janë arrestuar dhe pohetohen nga antiterrori. Atyre u janë gjetur dhe sekuestruar mjete fotografike ku në mikroçipe janë kapur foto të uzinës. Ndërkaq bëhet e ditur se janë arrestuar edhe katër shtetas çek, të cilët po filmonin pranë ish uzinës së armëve. Në Poliçan. Në një njoftim për media, Ministria sqaron se personat e mësi për mi janë ndaluar dhe aktualisht vazhdojnë procedurat nga autoritetet e sigurisë në vend. Për këtë incident ka reaguar presidenti i Shqipërisë Veran Begaj. Ai tha se e mbështet zbardhjen në ngjarjes dhe parandalimin e çdo situate që cenon sigurinë kombëtare. Presidenti Begaj gjithashtu ka shprehur mirënjohje për ushtarët e plagosur dhe u ka uruar atyre shërim të shpejtë. Edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka reaguar pas sulmit ndaj ushtarëve shqiptar. Ai në një postim në rrjetet sociale e ka quajtur rastin si tepër delikat, derisa është shprehur krenar për reagimin e rojeve ushtarake. Ndërkaq ushtarët e lënduar i ka vizituar ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, ku ka njoftuar se po punojnë të gjitha strukturat që të zbardhin plotësisht ngjarjen. Incidenti në uzinën ushtarake në Gramsh ka dënuar edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila theksoi se autorët duhet të mbajnë përgjegjësi, ndërsa ushtarëve të lënduar u ka uruar shërim. Ndërkohë ka reaguar edhe qeveria e Kosovës, ku përveç që kanë uruar shërimin e shpejtë të ushtarëve, bëhet e ditur se ministria e Mbrojtjes në Kosovë është në kontakt me ministrinë e Mbrojtjes në Shqipëri. Edhe vetë ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj e ka dënuar ashpër për sulmin dhe shprej gatishmërinë për qëndruar pranë Ministrisë së Mbrojtjes së Shqipërisë. Një 7-vjeçar ka vdekur mbrëmë si pasojë kontaktit me rrymën në shtëpinë e tij. Vdekjen e të miturit e kanë konstatuar mjekët në Spitalin Rajonal të Gjakovës. Në raportin e policisë thuhet se viktima mashkull dyshohet se si pasojë kontaktit me energji elektrike ka ndëruar jetë. Në vendin e gjarjes ka ndalë njësitet policore, ndërsa me vendim të prokurorit, trupi i pajet është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Oficerët doganor në pikalimin kuvitar të Vermisës kanë prandaluar futjen e mjeteve monetare të pa deklaruara. Në njoftimin e doganës thuhet se pas ndalimit të automjetit, vozitësi dhe pasagerët kanë deklaruar se nuk posedojnë asgjë. Automjeti është dërguar në vijën e dytë të kontrollit nën asistimin e policisë, ndërsa pas ekzaminimit fizik, në çantën e krahut të njërit prej pasagerëve janë gjetur 18.250 euro të padeklaruara. Edhe mëngjesi i ditës së sotme në disa prej pikalimeve kufitare të vendit, sidomos në dalje, është më i ngarkuar dhe janë shkaktuar kolona e pritje më të gjata. Në dalje të pikës kufitare të Mërdarit, qytetarët po presin deri në 1 orë 40 minuta, ndërsa kolona krijuar është rreth 1200 metra. Sipas qendrës për menaxhim kufitar, pritje të gjata në dalje ka edhe të ujë bardh. Në këtë pikë kufitare pritjet janë prej 40 minuta deri në 1 orë. Sa u përket pikave të tjera kufitare, fluksi i daljes është më i vogël. Kryesisht hyrja është 3 deri në 5 minuta, ndërsa dalja është 5 deri në 10 minuta. Policia Pakistanit akuzon ish-kryeministrin sipas ligjeve antiterror, pasi ky i fundit i kërcënoi autoritetet atje. Rasti vjen në një kohë të tensionuar mes qeverisë së Pakistanit dhe ish-kryeministrit Khan, i cili u rrëzua nga pushteti në muajin prill me votë mosbesimi. Policia Pakistanit po akuzon ish-kryeministrin e vendit Imran Khan se ka shkelur ligjin kundër terrorizmit. Hetimi i tyre vjen pasi ai akuzoi policinë dhe drejtësinë për ndalimin dhe torturimin e ndihmës së tij të afërt.
Tensionet janë të larta në vend ku mbështetësit e ish liderit janë bledhur jashtë shtëpisë të tij duke u zotuar se do të marrin përsipër situatën nëse ai arrestohet. Që kur orëzua nga pushteti në prill kanë ka qenë një kritik i zëshëm i qeverisë dhe ushtrisë. Policia publikoi akuzat pasi politikani i kthyer në kritik akuzoi autoritetet se kishin torturuar ndihmësin e tij të afërt i cili është arrestuar nën akuzat për kryengritje. Në një fjalim publik të shtunën, kanë dënoi shefin e policisë Islamabadit dhe një gjyqtare grua për ndalimin dhe keshtrajtimin e dyshuar të kolegut të tij partijak Shabaz Gill. Duhet të përgatiteni gjithashtu pasi ne do të marrim masa kundër jush, ka thënë ai në fjalim duke ju referuar drejt për drejt dyshës. Zyrtarët akuzuan kanë për shkelje të aktit antiterror të vendit për gjoja kërcënime kundër zyrtarve shtetror. Policia e pranishme në vendngjarje ka thënë se nuk ishte aty për të arrestuar ish udhëhecin, por për të ruajtur rendin. Rasti vjen në një kohë të tensionuar mes qeverisë së Pakistanit dhe ish kryeministrit Khan, i cili u rrëzua nga pushteti në prill me votë mosbesimi. Derisa konflikti në Ukrainë po mbush 6 muaj, kriza energjetike, inflacioni dhe një dimër i zymt përpara do të testojnë mbështetjen e Evropës për Ukrainën sikur më parë. 6 muaj që ku Rusia nisi invazionin në Ukrainë, përgjigjja e perëndimit ndaj krizës ka mbetur e fortë dhe kryesisht e bashkuar. Pavarësisht viteve me marrëdhënie të këqija gjatë epokës së ish presidentit Donald Trump dhe pandemisë COVID-19, NATO dhe BE ka arritur të bashkohet dhe të arrijë marrëveshje për mbështetjen financiare dhe ushtarake për Ukrainën, marrëveshje për të ndaluar përdorimin e gazit rus dhe sanksione të ashpra për të goditur presidentin Vladimir Putin dhe miqt e tij. Megjithatë, ndërsa kriza po arrin gjysmëvjetorin e saj, zyrtarët anëmban Evropës janë të shqetësuar se konsenzusi mund të prishet pasi kontinenti hyn në një dimër të zymt të rritjes së çmimeve të ushqimit, energjisë kufizuar për ngrohjen e shtëpive dhe mundësisë reale të recesionit. Presidenti ukrainas Volodymyr Zelensky, i cili ka rrëmbyer imagjinatën e perëndimit dhe ka nxitur vendet për të mbështetur përpjekjet e tij të luftës, mund ta ketë më të vështirë të tërheqë vëmendjen e liderëve të tjerë evropian, ndërsa konflikti zvarritet. Kriza e karburanteve dimrore është diçka për të cilën zyrtarë dhe diplomatët evropian po mendojnë çdo ditë, me Rusinë që përbën rreth 55% të importeve totale të gazit në Evropë në vitin 2021. Zyrtarët gjithashtu kanë frikë se strategjia perëndimore për të armatosur ukrainasit po bëhet një zgjidhje afatshkurtër për një problem afatgjatë apo një luftë pa një pikë përfundimtare të qartë. Përveç kostove ekonomike dhe ushtarake që ndikojnë në bujarinë e perëndimit, ekziston gjithashtu shqetësimi serioz se bota po fillon të përjetojë një lodhje nga lufta, ndërsa konflikti ka ngjecur. Disa vende të Evropës perëndimore, veçanërisht Gjermania dhe Franca, kanë thënë publikisht se dialogu duhet të ekzistojë mes perëndimit dhe Moskës, me presidentin francez që ka thënë vazhdimisht se ai beson se në një moment duhet të zhvillohen negociata mes Rusisë dhe Ukrainës, ndërsa kancelari Man është vënë nën kritika për mesazhet e përzierë për gazin rus dhe së fundmi nëse Evropa duhet të ndaloj apo jo rusët nga marrja vizave të ultimit. Muajt e fundit do të jenë më të vështirët për vendet evropiane që nga fillimi i luftës. Qytetarët evropian do të ndjejnë krizën e kostos së jetesës në të gjithë kontinentin. Disa do të duhet të bëjnë zgjedhje mes ngrohjes së shtëpive dhe ngrënjes. Kjo krizë vjen pasi shumë vende evropiane tashmë kanë pritur mijëra refugjatë ukrainas. Në këtë sfond është vështirë për liderët politik të justifikojnë shpenzimin e parave dhe energjisë për të mbështetur një vend të largët, veçanërisht kur disa nga qytetarët e tyre mund të mendojnë se kanë qenë mjaft bujar deri më tani. Të nëruar shikues, me informacionet nga bota, ne po e përmbyllim edhe këtë edicion të lajmeve, bashkë do të takohemi në edicionin e radhës. Miru pafshim.